Sikur çifti të kuptoj nga jeta bashkëshortore vetëm një fjalë të Allahut në Kur'an që thot o kad akhadhe minkum mithaqan ghalidha, morën për jush besën me peshë të madhe. Pra ka quajtur Zoti madhkuror zimin, e ka quajtur në Kur'an besa me peshë të madhe. E para gjë, e dyta gjë, kur mendon njeriu kotësinë e kësaj bote dhe arsyet pse e çon njeriu në divort, e kupton se shejtani po loz. Ne e përmendëm pak edhe në hutbë të xhumasit. Tham, suksesi më i madh i shejtanit tek njeriu është divorci. Nuk ka gjë që të gëzohet iblisi më shumë se ç'gëzohet kur e çon një çift në ndarje. E pse duhet të ndodhë kjo? Se janë tre gjona që Zoti i ka thonë në Kur'an që çiftet në përgjithësi neglizhojnë. Kush janë këto tre gjona? El mawadda, dashuria. Dashuria është dhuratë e Zotit. Momentin që ti e neglizhon, do nuk tregon kujdes për të, fiket, shuhet, ftofet. Ai ta ka dhënë si dhuratë. Kur dëshira është e sinqert për pas një martesë, Zoti më i dhuron dy njerëzve që duan të bashkohen, ju jep Zoti dashuri mes tyre. Kjo dashuri duhet rujt, duhet mbajt, duhet mbot gjitha shkaqet dhe arsyet që kur mos të fiket dhe mos shuhet. Po si ta mbajmë ne dashurinë mes dy bashkëshortëve? Lexojmë Habib Libra, ka libra për këtë punë që e trajtojnë këtë temë. Se i thash unë në një hutbë apo në një ligjërat, po pastaj duke shfaq, duke thën, duke bërë dhurata, duke tregu kujdes, duke ka 1 milion arsye dhe shkaqe që çojnë që dashuria të mbetet. E dyta është mëshira për njëri tjetrin. Pse është përmend mëshira në jetë? Sepse është normale që njeriu të ketë momente pakënaqësie me palën tjetër. Është normale. Mërzie, mos pritje të këtij lloj reagimi apo të atij reagimi për një situatë apo rrethan të caktuar është normale. Ore mangësi në hakun tim është normale. No. Pra edhe duhet mëshira të jetë prezente. Atëherë dashuri, mëshirë dhe e treta prehje dhe qetësi. Dashuria për jetën bashkëshortore është si skeleti i kockave për trupin e njeriu. Mëshira për jetën bashkëshortore është si veshja me mish e skeletit. Ndërsa qetësia dhe prehja tek njëri tjetri është si veshja e rrobave për trupin e njeriu. Momentin që kockat janë në rregull, mishi është në rregull dhe ka njeriu një veshje të mirë, jeta zhvillohet normale. Nëse njëna për këtyre prishet, tërë ka probleme. Nuk mund bëjë njëri jetë normale. I kanë dhënë besën njëri tjetrit, këtë s'do të harrojnë kur. Allahu thotë është amanet kjo punë. Më mirë njëri ju të mendohet shumë, e kur ta vendosit martohet me njëri ju që e do, që ndjen dhe përshtatet me të, se sa të ngutet, atë pastaj thotë, si që thonë shumë, o bobo që i bëra vetës. Po më po i vetës ja ki bosë, së ta ka falin askush. Jo po unë e shofë se së përshtatemi, kur e peti që së përshtate? Tani e more veshti që nuk përshtaten. Mos ju botë me tre kalamaj. Qështë kjo nuk përshtatemi? Tani u kuptu që ju nuk përshtateni. Ta dhanë me zorë. Ke morë vetë. Ke nejtë, jetë aku, jetë ullë. Nuk është problemi në mosë nuk përshtateni, po është problemi këtu. Ke i problem të këtu që është prisht diçka dhe duken si ku nuk përshtateni. Pra që përse e shofin si amanet, që përse e shofin si besë, që përse e shofin si një nga mënyra që knaqet Zotit kur ke familje. Që ose e shofin si diçka që është më urryer tek shejtani.
Dhe në qofë se i bëjnë sebepet, kur nuk shkatrohet një jetë bashkëshortore? Kur nuk shkatrohet një jetë bashkëshortore? Në qofë se këto mungojnë, po, jeta bashkëshortore mund shkatrohet nga momenti në moment.